Unë mendoj që për një me Klodi e ka gjithë vetën shumë të tjeti të Klodi dhe jeni shok shumë të mirë me keq kuptime. Është njëri komplikum, është njëri komplikum, and that's it. A më që Atë në që u konë shumë keq me bu një tha, kisha pas jetë të bu tha si vla jashtë. Bro, come on. Ku ka ma mirë, apo den, ku ka ma mirë. Ja, se. E që tash, e unë mendoj Pas di, që edhe bro, me nuk mu, di, nuk edhe me mu ja ka nisë shumë pasër, ja thash, ja ki nisë me mu në shoqëni, në momentin që e ki pa që ok, diku në kam një dobësi për ty, ose je ka shë që jam ka të pëlqej ma shumë se një shok, e ki shfrydzu. E ki shfrydzu. E ki shfrydzu. Eli nuk di që. Unë jam e Mundet edhe binë me konë os ka ashtu. kush që ma nxjerr mu qëto peke, edhe qërë ku është manipulimi. Jo në sluj me ty, jo në sluj me ty, e knej, Mirë, knej, hajde, që gra. Klodi është përsa shumë, se pa lidhja që po folim, se mundet edhe më mi me të hatri. Po Klodi është për i me person tepër i ndjeshëm, tepër i dashtëm, tepër i kujdesshëm edhe krejta po den. Po, është edhe lojtar. Den, Ani daje- den mi pozicionu këto shumë, den mu, Vallaj, tup, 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 tup. E për, Blanke, të lutem kontrolloj mikrofonin. e për qëta Mund ka për me shembull, e hatri për qëta për shumë. shembull dje, kur erë që aty në lavandëri që kem, bro, mu shpjegu. Për qëta duhet thënë, pse ki qenë çdo menim që dikush e thot për ty me e majtë në Po se kontroll, don me me zgatë sa ma shumë që me nxjerr sa ma shumë fjalë që me drejt sa ma shumë. I kum thonë, nuk ta ha që të fore për një me, nalu me mu, s'ta kuptova lojën, nuk mos ta shti, mos luj me dikon që o ka ta din lojën. Nalu mu, bani një Lojën, a strategji din- tjetër. Lojën Bro, a unë e kam, tipin a di janë çfarë, a di çka çfarë puna, po a di çfarë ti problemi jam. Bone, ma thejve besimin një herë. S'ka kush Bro, unë mu të na e kam problem edhe me të pa në zër ty, me me besu. të besu. E që, unë i thash, A je unë, të kuptu? unë ty, unë çka do që thush, ti je në dyshime. Çdo fjalë që del ty prej goje në trunin tem, unë e dyshoj. Po, Edhe fiks që ashtu, se e ki, një herë ma ki vërtetu e mu në ty, ta dho dorën e krejt respektoj, po që për si po të besoj diçka 100% jo vallaj pa vezese. Ama, në momentin që e të shokeq, liga me bro, e kom pikë të për një me, nuk e di, o edhe labin me pa të kajt, shkoj në S'mune, shumë e nuk po të tham. muj, nuk muj, për një me edhe e urrej që të pjesë vetës se s'di me mojt i natë. Edhe dje, që edhe është fakt se na, a di që është një fakt tjetër, na tre, pa më parasysh me kënë rrim, nëse nuk kalojna shumë kohë me njëri tjetrin, s'njeshi, apo I din, kompliku. prap do të me, a je të kuptu? Po, qëre, afërsia e njëre të ka ndodhur shumë natyrshëm, o vlla. Se ndoshta, okej, edhe unë e Klodi kena pas një raport shumë të mirë, po ndoshta mos ishe kon ti, si shkonët që edhe që ka që i afërt apo din, se të na për shembull kena marrë opinione për ty, dhe në lidhje, din, jena lidhë, do më thonë, të fol për, apo kupton, se ka raste që kena fol. Kështu që, për një me tret e kanë atë impaktin e vetë këto. Apo kupton? Tret, haj me det, s'ki çka bën. S'ki çka bën. Kush mendoni që po del vet? Premten? Bia. Ose, jo, Bia. S'po di. No, S'po di. nëse i shkon aktive të paktën, edhe mas situatës me ty, hajde, po të sen, apo ush, Po, po pra, e di çka ka thu. a i të kuptu? Unë mendoj edhe kushtrimin, bro. No. No, kushtrimi s'del. I know that. Mu ma mërë me A keni hongër? No, jo, s'më hahet, Unë po, s'e di. S'më hahet të bro, unë e kam që të punë me ushqim. Ma mirë është ka një herë, se ushqimi bro nuk është Veç, po, edhe nuk kur është shumë i mirë. edhe pavarësisht se fasting është- tani- ë, është gjëra më mirë me Tepër më mirë me nice. ne pa hongër se me hongër. gjithë shka. Po, A, Po që ai kafsha, do të thonë lopa, në momentin kur se na kena lopa atje në Pejë, kështu e pa ta thonë një fakt. mos Po e ka, edhe- ju më e kam fermën atje. unë u bë Të lutem kontrolloj mikrofonin. unë kom lind në stall lopë, so bro. Je kthy me Unë kom lind në stall. Po, jo me një lopë, po me një qitë, po ta harrum një qitë, më thërën shoqënia me shkun. A ki pa bro në katun që je, tu punua kështu të thirren, të thirren, edhe tash për me nxon najen, shkova pa ju qitë lopëve. Shkova në klub pa ju qitë lobë, a din? Qa thonë? U pastrova u shkotën kur pa ta kthy, mu dash një herë mu ndru me shku më qitë, a mja fut qoftë. Se e kam, bro, pik dëpt, e kam, Po bëj s'më tepër isha. kurioz jam me pa, e s'di, kisha pas qejf me pa vetëm një klip Londrimi tu shku nëpër bjeshk me lopë. Jo, bjeshk, jo, se më shku me bjeshk me Jo, a? lopë, po i kom rujtë në katun temin, që I to. ka atje, të emisioni i Se ri. na kena Ai zot, mos e bë me emisione, unë veç si hajgare, Të kupton, cila isha shku. ai si Jo si hajgare, po. me lopën, A di për një ku isha shku? Ama e kish, e kish shkatru. Po. Ai i shkon Bro, për unë këta këta, profesionalisht. Ja, më inshallah s'ka ku dalim na pret tjetër Valla i gjë, kish jo. një kafsht me fol. Kish një Londrimi lopa ty të kësye si kë. Amo, amo këtu e, për reality show mas si dalës se kom Dan. Ja, ja, se duhet me pushu edhe njëri, bro. se- Në disa... Po për veti. sa e bukur Aurorën. që- Aurora afro çto? Tamam. Tamam. I dhëtar jam ndërla. MSGM, ah, Nice, nice. e, Suksese. 22 vjet amo. Qëta shkur dalë, nështë ta s'kam që më gërë se i ka njëta 34. E kena po të ishat bashkë. E shumë, shumë, shumë të forta. shumë e fort xhaketi. Jena taku me blërimin, të qysh bashke, s'di gjo. Pa undra, dhe unë e kem pa undra, prom, sa Prom, kum po ëndra, prom, kum po shumë ëndra. Edhe unë i tham, fali që të folë unë e kë me gjes. Hona plot dje. Unë po ty, Lorecen, e, Bucin e pas na pa, Se limi është pak me... e, Big, po jashtë Bigut, Jo, s'u kanë plot hana, s'u kanë plot para një jave. Ama që të ko, ka jo e plot u konë se edhe që tash kur dola jashtë, hana prap ke, a jo më dili, mos u kon dili ai, dili S'u po, kanë hana plot, jo. jo s'di, Hana plot u kanë... haj, inshallah, Se edhe natë na qëra, para se më ra bord diçka, e kemi këqyru u kanë gati plot. Që kam, unë jam kanë jashtë, se nuk është që kemi pa shumë shpesh hanën, edhe maj men atë natë, që kam nejt jashtë ty, edhe në rrisha ty këqyr. E di që është dy vla gjaku kur është hana e plot? Njerëzit janë ma possessive, ma aktiv, ma janë energji. Jo krejt, po disa që janë, të lidhën, po që janë të lidhën. se di. Se daru edhe pak që mikrofon, bro. Qfeni me jatë ma, me jatë ma qok. A më pi shkon shumë. A, na je ma mirë ti. Ja. Do të me i lanë bro problemet, emocionet e me menu veç për vetën, së cili. Bash. Mos marru për që kena hise, me këshyr emocionet bro, kapë del jashtë. Se di, bro, vetë se për një me... Ma një muj kam jetë. Duket kështu po edhe shkon shpejt. Normal, Edhe bro, ka që dalë, po shkon edhe shpejt e krejt, po thjesht... Se di. Unë e kohët e fundit për një me kam shumë dyshime për çdo sen. Nuk e di mo çka është, po ju them dyve, mos u surpriza, nuk di mo çka është real, çka është fake. Se unë ty bazë vetë nuk e di. Nuk di mo me, ma den nuk mo s'di seriozisht do sene se di, a den më vjen edhe keq me i thonë tamam çka jom të menu, për shkak se çka nëse veç është mendimi jemi që mu ka kriju pi do seneve pa lidhje. A din se Po çka çdo nëse- mendim që e fol qëtu mrena, e kom kuptu, çdo mendim që e fol qëtu mrena ka njerëz, të paktën dy njerëz që e dojnë qatë mendim me ty. No, për një me... Seriozisht është pak... Për qëta vlla nëse kini me fol na i sen, nëse doni me më kallzu na i sen, a den më kish ardhë shumë mirë nëse e kishit bo të dytë, Njëjtë, vla. të dytë. Po një betohem nëse kam diçka ja u them o vlla. A din pa marrë Si më ka parasysh, kuptoj që shi ka menduar. po të dytë në gjeneral, apo din nëse ka diçka që për shembull, ty, a? po thune seriozisht. Vallaj unë e kur gjuheq. Okej, nice. Njajtë edhe ti Klod, është Unë ta kam thonë gjithmonë që kam pas, është okej, nice. Ama për një me nëse më if I process something Unë në else, ta momentin që dalin- të shoj ta tham, që Nice, thonë okej, që po të ne- shuva në juve A, dëve. a di që tash, për një me nëse... Se në raport me juve dyve unë nuk jam kon fake. As As unë ta garantoj. As nuk ka pas lojë, as kurgjo, bro. Ta garantoj, Apo den as edhe unë. s'është e kom menu atë pjesë, thjesht jena kon qashtu të tret qasi if nëse po, s'po di, s'una, se di, për që ta thëm ka herë, kam qef me dit që ato fjalë që mi kanë thonë shumë njerëz, pse mi kanë thonë, qa kam pa ata që s'kom pa unë, ose çka është, Po çka të kanë thonë për shembull për mu? po për ty jo, apet, së, për, po, po foli kështu në general, po për ty, që- Gjeneta, për shembull, qatë sen që e ka thonë, Jo që ata më intereson edhe mu. nuk e, nuk e kuptoj. E falem që ato më duke. Dje. Kush ka thonë të Aurora që Gjeneta ka fol troq? Tamam. Po. Fjallë ta që jo ka thonë Gjeneta, ta veç nëse ma troq tani nuk ka kush kanë. Veç nëse s'keni dash ta din. Po dhe për mua ty ka thonë ka pak keni.